Jemi në pjesën e fundit, ku do të flasim për sportin. Kolegu Gerti Çerçani është me mua në studio. Gerti, jemi mbrëma, mirë se erdhe. Kemi yrë në zonën e Champions League. Rezultate si pas një projekcioni mbrëmjen e dieshme, por naturisht pati dhe surpriza. Bëmi një përmledje të përgjithshme? Po, referuar surprizës, kësajt që sa po citove në fund, është ajo, le themi, sfida që nuk pritej, pas rezultatit dhe mënyrës si shkoj loja, barazimi në fund i Feyenoordit në City of Manchester, 3-0 ndeshja dhe në pas gjithçka nga minuti 75, 82 dhe 89 u shndrua në një 3-3. Një ndeshje kjo, e cila ka shokuar kryesisht jo vetëm tifozët e City, tifozët anglez, por mbi gjitha dhe trajnerin. Të çmendej në këtë ecuri loje më shumë se sa kaq nuk kishte. Por ky është futbolli, po lëshove pak në ndërsimi, skuadrës apo në një lloj mënyre edhe fakti që ke shkuar 3-0 dhe tani nuk kam s'ka më fuqise. Okej, në një logjik të pastër skuadra me 3-0 nuk ka çat humbasi më. Po pikërisht e ka shfrytzuar këtë element Feyenoordi dhe duke ecur me faktin që nuk kam çat humbas, hajde po e luftoj deri në fund pra dhe i doli djal i themi ne këtë nga zona jugore. Dhe në një lloj mënyre një rezultat shokues ky, 3-3. E lë City aty prap me 8 pikë, Feyenoordi shkon kot në 7 pikëve, edhe pse përsëri ka ndeshje dhe përsëri mund të them, po kjo ka vjen të konstatoj gjendjen e le të themi as pak pozitive, të një skuadre që në fillim të këti kompeticioni është projektuar si një kandidate e mundshme për ta marrë trofeun. Jo se s'është, sepse City ka elementët, mi gjitha ka një trener shumë të mirë, treneri është parë në fund edhe i gjakosur të hunda, ma dhja i shumë e ka përjetuar në nerva e si për rjo, nuk i ka rënjë rjo. I gjakosur të hunda thjesht në të nervozizmin e ti që qa po ndodhë nuk i beson syve, shë e pa besushme, 3-0, pra një 3-0 të dvi një skuadër jo i nivelit tëndë të tari 3-3, natërisht, ja dhe gabimi i portierit këtu që ka ardhur edhe momenti golit 3-3, ky është golit 3-3-shit, gabimi i portierit që në pas është, dhe gjithë shka është mbyllur në këtë barazim që ja dhe Guardiola me dëmtimin në hund, natyrisht nuk është fundi botës, nuk është një, le të themi, katastrofe madhe, por si kundër e thamë pak edhe dje, vjen pas një serie rezultatesh jo të mira City. Ka një algoritëm të çuditshëm, ka oscilacione në Premier Ligën Angleze, në kampionatin e tyre, në iko po kështu edhe në Champions, dhe nuk mund të them që është në krizë, por është një lloj çoroditje që i takon trajnerit tashmë. Ka super skuadër, okay, janë ato mungesat respektive, kam përshtypjen që do bëj mirë dhe përsëri besoj që do të jetë një nga skuadrat që do të kualifikohet direkt në Champions, edhe pse ka vetëm 8 pikë. Ndërkohë, Bayern Paris Saint-Germain mjaftoi një tjetër gol i vetëm dhe bavarezët marrin fitore. Një 3 pikë është vërtet i domosdoshëm ka shi Paris Saint-Germain, një rival i fortë që tentoi edhe ajo të shfrytëzonte shansat e veta ditën e djeshme. Bëri detyrën Bayern, si kundër e thamë, fitoria e dytë brenda në Allianz me vetëm një gol, vetëm 2 javë më parë kishte mundur Benfikën po 1-0, fiton me Paris Saint-Germain, një tjetër kundërshtar, një tjetër kalibri, Kim Min-jae, futbollisti aziatik i cili shënoj golin e vetëm të sfides, apo u mendua për momentin gol zhblokues, për që loj vetëm në kraun tjetër, si kundo ilustrojnë edhe pamjet nga highlightset e sfides, quditërisht, por edhe për forcen që ka patur mundësit dhe shanset e veta edhe skuadra franceze Paris Saint-Germainit, kjo është goli Kim Min-jae, e futbolist aziatik ky, cili është potencial stabil në formacionin bavarez, një pakujdesin qendrën e mbrojtjes dhe shtyr topi me kokë në rjet, një 3 pikë shumë i rëndësishëm. Në fund të ditës e të lira janë dhe ato fitoret e bezdisshme, fitoret që në botën e sportit brenda një metafore quhen fitoret e pista. Të pista në çfarë aspekti që s'po ka loj, po mjaftojnë gjysmë goli dhe merren 3 pikët. Në një klasifikim të tillë ku kanë betur edhe 4 ndeshje për të luajtur,
në një kohë që të duhen pikët, mjafton edhe një gjysmë goli për të marrë pikët, pastaj analizën se çfarë prodhuam gjatë ndeshjes, kemi kohë ta bëjmë, referuar skuadrës kjo. Bayerni ishte pak superior, në momentet veçanta dha përshtypjen që kishte ato oscilacionet e mbrojtjes, por ka shpërdoruar shumë. Shpërdoroi shumë edhe gjatë mbrëmjes së djeshme për ta çuar një rezultat të qetë 2-0, 3-0 në mënyrë që sepse dha përshtypjen dhe ashtu ishte paktën që në çdo moment ndeshja mund të shkonte edhe në 1-1, pa shkojmë me momenti i vëshëllimes finale të arbitrit, pra një sforcim i madh, një lojë nga të dyja krahat dhe shikoni se si përqafohen lojtarët për atë fitore në një ndeshje të zakonshme. Është thjesht e zakonshme një ndeshje, por me domosdoshmërinë e madhe për të marrë 3 pikët sikundër edhe i morën. Ndërkohë Mila në Bratislav merr një fitore me si jo pak pasigurisht, por shkon në kuotën e 9 pikëve dhe duket se tashmë ekipi e ka marrë situatën në dorë dhe 9 pikë janë në një pozicionim i mirë për momentin, po flasim për Milanin. 9 pikë ka Dortmundi, 9 ka Aston Villa, Atletico e Madridit, City 8 pikë, natyrisht ka 9 pak, ka rikuperuar ato hapat falës të fillimit Milani, ka 3 fitore, kjo fitoria në Bratislav, 1-1 pjesa e parë, andaj dhe ishin ato momente disi pas sigurie u arrit në kjo avantaj i Milanit nga futbolistët e Slovan Bratislavës. Janë rikuperuar ato gafat e fillimit. Fitoria në Madrid i ka dhënë goxha hov, besim të madh, thrafë të mundësh Realin brenda, është goxha stimul i madh psikologjik për një skuadër si Milani, e shumë titulluar në Champions me trofet. Dhe në një lloj mënyre kjo jep forcën dhe e zgjidhi gjithçka në pak minuta në pjesën e dytë kur shkoi 1-3. Një rezultat që dihej, luante me të fundit, Slovani Bratislavës ka mbetur prapë fundit, luante me të fundit e klasifikimit të madh prej 36 skuadrash, bëri detyrën, asgjë më shumë, bëri atë që duhet të bënte. Çdo rezultat tjetër do të ishte një dështim i madh, sepse pavarësisht se ishte jashtë dhe në transfert, i duhet merrte këto pikë, sepse nuk të vjen më momenti. Ja, është ky kalendari skuadrave me të cilat luan që Milani luajti me ekipin e fundit dhe edhe statistika tregojnë që gjatë gjithë kohës ka qenë zotrim të topit jashtëzakonisht, por edhe në gjuajtje në aksionet premtuese dhe jo vetëm. Pra, çdo gjë, përfshirë dhe rezultatin, fliste dhe kështu ndodhi siç duhet të fliste në raport në favor të Milanit. Detyrën duket se ka bërë edhe Barcelona që ka likuiduar francezët e Brestit, 3 pikë që priteshin dhe që u bën fakt. E the në fakt dhe që shumë ka ecur Bresti. Kishte ardhur momenti të ndalej, në fakt për irës vërtetës, sepse e ritheksoj, vjen një moment, bën diçka, nuk mund të çmendesh mbi çmendurinë që ke arritur deri tani dhe do ishte momenti ndalesës. 3-0, Barcelona nuk është të shpenzoj shumë energji, 2 Lewandowski edhe më tej Dani Olmo, 12 pikë, 4 fitore të Barcelonës në 5 ndeshje, le të themi edhe një humbje. Natyrisht, ajo që dua të theksoj është fakti që edhe Bresti ishte koshend, edhe treneri u shpreh që u përpoqëm që të bënim atë lojën tonë, ishim koshend për riskun që edhe u bë fakt në fush. Është një skuadër që të mund, edhe Lina ka mundur Realin brenda, fiton me golead, ka element që të mqefin topin, dhe në një lojë mënyre po kështu ndodhi, që edhe Bresti duhet i knaqet pikve që ka për momentin, ka dal nga zona e teqes, ka 10 pikë, ka shumë tepër se sa Manchester City apo dhe Reali Madridit dhe leti knaqet për momentin këtyre pikve. Ka bërë mirë, s'ka vjedhur asgjë, po enough it's enough. Ndërkaq shënojnë edhe fitojnë në një valanzh golash Arsenal, Atletico Madrid dhe Atalanta. Young Boys Atalanta 1-6, natyrisht po kështu edhe Sportingu 1-5 me Arsenalin, fiton edhe Atletico e Madridit në Prag me Spartan 0-6. Festival golash në El Pasere, valanga e madhe këtyre ndeshjeve që një lloj mënyre kolaudohet sulmi dhe si të them, shtohet edhe golevrazhi sepse në një lloj mënyre do vinë një moment me pikë të barabarta dhe rregulloria mund të diktojë dhe golevrazhin dhe shfrytëzohen këto momente për të shtuar sa më shumë. Madje po të kishte kohë, mund të kishte edhe më shumë gola.
jo se ka ndonjë inat midis dy skuadrave, po po luhet futboll, po shikohet dhe përmirësimi i golavarazhit është një tjetër objektiv përveç se faktit që trajneri okay kolaudon edhe pjesën duke administruar pjesën e atyre që kanë stol dhe lojtarëve që kanë fush. Fitore në letër këto për Iris Vërtetës, ka fituar dhe Interi me Leipzigun me vetëm një gol, çka një gol mjafton. Tamam, ka qenë një autogol i Lukebës, megjithatë, si kundër e tham, bën detyrën dhe Interi është në vendin e parë, ka 13 pikë. Në pritje se ç'do të bëj Liverpooli sot, jo se vendi i parë do të thotë trofe, por është brenda teçes dhe në lloj mënyre bën detyrën dhe merr 3 pikët. Pra, në një rezume të plot, përjashtoi Manchester City-n që bëri atë pjesën e kamikazit për veten e vet, mas një 3-0, shkon në një 3-3, duke kënaqur jashtëzakonisht kompanitë baste. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse pra ata që luajnë. Po, natyrisht, sepse Manchester City ishte 3-0 dhe njerëzit e kishin mendjen kush kishte luajtur Bayernin që inshallah na mbetet Bayerni kaqni. Kjo nga 3-0 shkoi 3-3 kjo tjetra. Pra ka kënaqur pafund atë vrullin pasionant kompanive të basteve siç ndodh për herë. Pra përveç bllofit të Manchester City-t, gjitha rezultatet e djeshme ishin të parashikueshme dhe me një projekcion që nuk zhgënjeu. Dhe e fundit, cilat janë sfidat e radhës sot të Championsit? Sot në Champions League, spikat Liverpool Real Madrid. Big match, super ndeshje, shumë e bukur. Jashtëzakonisht dy skuadrave që luajnë shumë hapur në Anfield për të parë një ndeshje jashtëzakonisht mirë, Reali që vjen nga humbje me Milanin, nga ecuri deri diku e mirë. Nuk duhet humbur kjo ndeshje dhe për mënyrën e lojës, Liverpooli në gjendje shumë të mirë dhe në Champions dhe në Premier League, Reali Madridit po kështu, edhe Aston Villa Juventus, po Liverpool-Real është një ndeshje jashtëzakonisht e bukur për ta parë. Do të ketë gola, themun, luajnë të dyja për të prodhuar shumë të tepër spektakël përveç pjesës pikëve. Faleminderit që ishe në studio. Faleminderit ju.